Pa tjetër, shiko, kur fola për Janjeve në kalonën, ta se Janjeva ishte vend I zhvillum. Edhe në aspektin ekonomik, se gjdo familje, nëse jo gjdo familje, gjdo e dyta, gjdo e treta familje, këtu ka ushtru një zeje. Ka ushtru e zeje të drejt për drejt, ose ka qenë e inkuadrume të aj që është marrë me një zej. Zej, artizanat. Krejt këtu, nëse do të flasim që për gjanat ashtë për diçmeris, luge, pirone, lule, lule, stoli, vath, unaz, këto që vijen flokë, të adione, Në gjitha të janë përnu një njëvë. Ndikur edhe syzët janë përnu një njëvë. Së përdi se qka së është përnu një njëvë, gjithë qka.